Mëngjesi sot nisi me një val të re bombardimesh në rripin e Gazës dhe sulmet izraelite nuk kanë kursyer as zonat në jug të territorit, pikërisht atje ku palestinezët janë urdhëruar të kërkojnë strehim. Autoritetet izraelite ndërkohë kanë nisur evakuimin në një qyteti kufitar me Libanin, çka po paraqitet si sinjali më i fundit se shteti hebre është gati të nisë pushtimin toksor të enklavës, çka mund të nxjisë trazira më të gjëra rajonale. Sulmet më të ashpra ajrore u raportuan në Khan Yunis, ku të plagosurit janë dyndur në spitalin Nasser, i cili është i mbushur plot me pacientë dhe persona që kërkojnë strehim. Ministri izraelit të Mbrojtjes Yoav Gallant urdhëroi trupa toksore që të përgatiten ta shohin Gazën nga brenda, duke sugjeruar një sulm nga toka atje për shtypjen e militantëve të Hamasit, por sërish pa dhënë afate kohore. Mbi 1 milion persona janë zhvendosur tashmë në Gaza që kur Izraeli urdhëroi evakuimin e banorëve drejt jugut. Bilanci i viktimave shënon gati 3800 vet, shumica gra, fëmijë dhe të moshuar. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë në Gaza, pothuajse 12500 janë të plagosurit, ndërsa 1300 persona besohet të jenë bllokuar në rrënojat e godinave të shkatruara. Gjatë sulmeve të Hamasit në Izrael u vran mbi 1400 vet, shumica civil. Pothuajse 200 të tjerë janë marrë peng nga militantët. Gjermania është përqendruar së fundi të furnizojë me ushqime popullsinë civile që vuan dhe të përmirësojë kujdesin shëndetësor në Gaza. Ministri i Jashtëm gjermane Annalena Baerbock u takua me ministrin e Jashtëm jordanez Ayman Safadi. Ne po përgatitemi të dërgojmë ekipe mjekësore në Gaza dhe të krijojmë mundësinë që të trajtohen fëmijët e plagosur rënd ushpreh ajo. Baerbock vlersoi premtimin e Jordanisë për një ndihmë të menjëhershme prej 5 milion dollarësh për popullatën civile në rripin e Gazës dhe i bëri apel të gjithë rajonet, sidomos shteteve të gjirit që të ndjekin këtë shembull të rëndësishëm.